Ka publikuar foto në një femre të zhveshur në grupin e shkollës. Nxënësit i bëjnë gjëmën mësuesit. Nuk janë dhe aq ide e mirë, sidomos pas incidenteve si ky një mësuesi. Në një grup të hapur për mësuesit dhe nxënësit e një shkolle në Perthshire, i cili kishte si qëllim shpërndarjen e njoftimeve dhe informacioneve në shërbim të mësimdhënies, një mësues ka publikuar një foto të një femre të zhveshur. Menjëherë fotoja është ruajtur dhe shpërndar gjerësisht në rrjetet sociale, ndërsa nxënësit e kanë printuar dhe e kanë gjitur atë në tualetet e shkollës. Nga ana tjetër, prindrit kanë kërkuar shpjegime dhe të revoltuar kanë kërkuar të merren masa nga stafi pedagogjik. Në një deklaratë, departamenti i kësaj shkolle ka kërkuar falje publike për këtë gabim të pamenduar, ndërsa fotoja ka pushtuar rrjetet sociale.